Bëju një kurreshtar dhe më dëgjoni me vëmendje. Edhe unë dua të jem optimist si kurse ju. Më ndodh të mësoj të vërteta tronditse dhe pesimizmi afrohet si një mysafir i paftuar. Duket sikur i është besuar djallit të jetë në kryet punëve tona. Dhe kjo ka ndodhur prej kohësh. Në Shqipëri, lind aristokrat dhe përfundon fshesagji rrugësh, lind mendimtar dhe thinjesh trotuarve në kërkim të një pune, lind detar dhe përfundon në burgjet e diktaturës. Ende nuk dim se nga zbret ky mallkim i hidhur brenda gjakut dhe racës tonë. Kush ka mundur të largohet, ka mundur të jetoj, edhe fanoli do kishte përfunduar në qeli të errët apo të guxonte të kthehej, edhe konica gjithashtu. Nëse Petronini Luarasi do kishte mbetur gjallë, jam i bindur, do kishte përfunduar edhe ai në galerat e diktaturës komuniste. Na dhe unë huaj bëhemi duk dhe kont, pap dhe shenjtor, general dhe sundimtar, por jo në dhe unë ton, është vërtet pikluese, por duhet thënë, këtë fatë të trisht pati Sevasti Kiriazi, pionieri e emancipimit femrës shqiptare, dhe kur përmendim gruan, nënkuptojmë kombin, mendojeni vetë entullur në një tavolin me nain frashrin, poetin ton komtar, të bashkëbizedoni me të, të digjoni ligjërimin e atë detarit me ndjendritur, jo të gjithë kanë patur këtë fatë. Sevasti Kiriazi ishte fatlume, sepse ishte naimi ai që mundsoi studimet në kolegjin Amerikan të Stambollit. Me siguri ka parë në sytë zonjushës dritën e pishtarit që do ndriçonte mendjet e vajzave shqiptare dhe su shgënyje. Sevastia i përfundoi studimet me rezultatet shkëlqyera në qershor të vitit 1891. U kthye në Shqipëri plot ëndra dhe shpresa. E kishte një ideal të cilit i kushtoi jetën. Këtë na e thot vetë ajo në shënimet e saj. Unë jam shqiptare. Ky është fakti më i rëndësishëm në jetën time. Dhe dje këti fakti më zgjoj mendimet e mija, të gjalla, më rriti idealin. Që kur isha fëmijë mendoja se si të punoja për të pasuruar popullin me dituri dhe për t'i zgjuar dëshirën për liri dhe pavarësi. Në këto kushte ndo që traditën e kultivuar. Shkolla e parë shqipe ishte hapur në qytetin e Korçës, më 7 mars të vitit 1887. Hapi e shkollës parë kombëtare shqipe, mësojtoria u dha zemër shqiptarëve për të mësuar shkrim e këndim në gjuhën antare. Kryqi i patriarkanës afronte mallkimin dhe shkishërimin. Ndodhi të masakrohet Ndreko Dhaskali nga Konica, miki i ngushtë i Andon Zakoçajupit. Ndreko u gjend kokprerë në lumin e Zagorisë. Këtë fund të trisht patën Ibrahim Dragoti dhe Anastas Kullurioti, për të njëjtin motiv. I pari u internua në Anadol, ndërsa i dyti u arrestua nga konsulata greke në Gjirokastër dhe përfundoi në burgjet e Athinës, atje vdiqi helmuar. Martiri tjetri i gjuhës shqipe ishte Petronini Luarasi. Gjithsesi, Sevasti Kiriazi guxoi, hapi shkollën e parë për vajza në qytetin e Korçës në vitin 1891. Mbështetësia e saj e pakursyer ishte e motra, parashqevia. Shkolla e Vashave ishte parashkollë laike, ndryshe nga tjerat. Edi Durham ka patur rastin ta vizitoj këtë shkollë femrore dhe është entuziasmuar, po ju sjell fjalët e saj. Zonjusha Kiriazi, një grua shumë e përgatitur dhe kurajoze, pati shkuar në Amerikë me ndihmën e misionarëve amerikan. Ishte trajnuar atje dhe kur u kthye në Korçë, ishte emëruar drejtoreshe një shkolle femrore nën patronazhin e misionit amerikan. Sevastia përdorte tekste shkollore amerikane dhe jepte mësim në gjuhën shqipe. Pas mbylljes së shkollës mashkullore të Korçës, kjo mbeti e vetmja shkollë në Shqipërinë jugore ku mund të mësohej shkrim e këndim në gjuhën shqipe. Edhe pse frekuentimi i asaj shkolle sillte rrezikun që vajzat dhe prindrit ishin përsekutuar nga autoritetet turke, klasat ishin gjithmonë plot. Vajzat e krishtera dhe myslimane mësonin të shkruanin dhe të lexonin në shqip. Dhe i mësonin edhe vëllezërit e tyre në familje. Shkolla e Vashave ishte kaq moderne, sa që më duke se isha kthyer papritur në Evropë. Ishte pikrisht Kiriazi, Sevastia dhe motra e saj parashqevia që i kishin dhënë këtë pamje bashkohore shkollës së Vashave. Për këto kontribute meritoi të ishte pjesëmarrëse në kongresin e manastirit. Ju besua përgatitje teksteve shkollore, votoi gramatikën e parë për shkollat fillore. Me bashkëshortin e saj, gazetarin Kristo Dako, dhe me të motrën parashqevin, vajtin në Rumani, e prej andej emigroi në Shtetet e Bashkuara. Bashkpunoi me gazetën Ylli Mëngjezi. Sevastia u kthye në Shqipëri në fillim të viteve 1920.
Ajo u bë një nga themeluese dhe drejtuese të Institutit Femror të quajtur Kiriazi. Përfunduan të burgosura dhe u internuan në kampin afër Beogradit nga njësit pronaziste të u thequra nga Xhaferdeva për pikpamjet e tyre antifashiste gjatë luftës dytë botërore. U kthyen në Tiranë pas përfundimit luftës. Meqense Kristodako kishte punuar ministër në kabinetin e mbretit Zog, ai dhe familja e tij u përsekutuan nga regjimi komunist. U arrestuan dhe u burgosën. Sevasti Kiriazi, kjo grua detare me kontributet shmuara, ishte pjesëmarrëse edhe në Kongresin e Elbasanit dhe punoi në komisionin për shqyrtimin e teksteve shkollore të ngritura nga Shoqëria për Parimi. Bashkëpunoi me Ismail Kemalin për çështjen kombëtare. Gjatë kohës qëndrimit në SBA, ishte kryetare e Partisë Kombëtare Shqiptare dhe mbrojti drejtat e shqiptarëve në shumë forume ndërkombëtare. Ju përkushtua për parimit kombëtar, dhënë mes në fushën e arsimit dhe emancipimit shoqëror të femrës shqiptare. Në vitin 1920 themeluan kolegjin universitar Kiriazi, Sevastia, Kristo dhe Parashkjevia. Ky institut u ngrit për të nxitur emancipimin, arsimimin, barazin gjinore, drejtat si individ dhe fuqizimin e statusit dhe rolit shoqëror e politik të gruas shqiptare. Ai ishte vazhdim dhe pasqyrë traditës familjes Kiriazi, eksperiencës jetësore dhe praktike që kishin mësuar në Rumani, në Turqi dhe në SBA, si dhe angazhimit aktiv të motrave Kiriazi në zgjidhjen e çështjeve kombëtare shqiptare. Në prill të vitit 1933, parlamenti e shpalli arsimin e shtetasve shqiptarë si drejt ekskluzive të shtetit, të detyrueshëm dhe falas. Në këto kushte, instituti u mbyll. Motrat Kiriazi vazhduan punën si mësuese. Në vitin 1944, instituti u mbyll për të mos u hapur më për 60 vite me radhë. Donë se motrat Kiriazi kishin kundërshtuar pushtimin fashist, regjimi komunist nuk harroi as shërbimet e Kristodakos ndaj Zogut, duke pranuar të bëhej edhe ministri arsimit. As afërsinë e Kristodakos, Sevasti Kiriazi dhe Parashkjevi Kiriazit me mënyrën amerikane të vështrimit të qeverisjes dhe drejtësisë, as raportet miqësore të motrave Kiriazi me qarqet nacionaliste. Sevasti Kiriazi shihej si një agjente amerikane. Për të dyja motrat filloi përndjekja, dhunimi dhe burgosja, jo vetëm e tyre, por edhe e fëmijëve. Parashkjevi Kiriazi kishte qenë pjesëmarrëse në konferencën e paqes përfaqësuese Margatës Shqiptare të Amerikës. Shpërblimi që morën ishte ndëshkimi. Unë do ju sjell fjalë të Sevasti Kiriazit nga shtimet e saj biografike. Aja vlen vërtet të tregoj për jetën time. Kështu e fillon rrëfimin ajo. Pse ndjej këtë dëshirë? Apo shtyhem prej ndjesisht të lavdrueshme? Apo mos vallë, ky është një kurthi ngritur për egoizmit të pandërjeshëm? Këto pikpyetje i dhanë forcë të re asaj idesë që është në çastin që u ngritëm, pavarësisht përreshjeve të mia për ta shpërfillur këtë ide. Ajo e ngrinte kokën e vet në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritur, duke më kërkuar të shqyrtoja motivet që më së fundi më nxitën të ndërmerrja detyrën e shkrimit të këtyre rreshtave. Gjatë karrierës time të gjatë kam parë disa heronj të vërtet. I quaj heronj ata që sakrifikojnë veten për hir të tjerëve. Heronjtë e mi janë në fakt një ilustrim i asaj se nëse njerëzimi nuk është ashtu siç duhet të ishte, të paktën nuk përbëhet vetëm prej paftëve dhe horrave, sikurse besojnë pesimistët. Qëllimi i punësime ka qenë të përgatisja popullin shqiptar për të pasur një vetafirmim kombëtar, të promovoja ndjenjën e vëllazërisë mes muslimanëve dhe të krishterëve, të inkurajoja ata me fjalë vepra që të punonin së bashku për liri e pavarësi dhe të mësoja atyre parimet themelore të lirisë së vërtetë. Këto ide më kanë lindur her pas here. E i kam ndjekur hap pas hapi ndërsa çapitesha përmes shtegut plot ferra, edhe kujdesesha të bëja pjesën time mes popullit tim, duke u përpjekur të ndryshoja mendje, të më këmbja, të çliroja prej zgjedhjes së rëndë të padituris e besytnive. E dini cili është fundi tragjik i Sevasti Kiriazit? Ajo përjetoi zemër plasur humbjen e Gjergjit, djalit saj. I arrestuan dhe ja burgosën. Ajo vetë varë në qeli, mirë po nuk ja dhanë trupin ta përcilte në banesën e fundit. Regjimi komunist nuk ja dha këtë mundësi. Sevasti Kiriazi përjetoi një tjetër torturë, burgosjen e djalit tjetër, Aleksandrit, dhe iku nga kjo botë në vitin 1949. Përjetoi dramën familjare, shkatërimin e saj, por edhe ta dheut, për të cilin kishte punuar me mishë me shpirt gjithjetën e saj. Faleminderit.